2 abonent me fat do të fitojnë një televizor Smart Full HD 55 polësh për të shijuar çdo moment të ndeshjeve. Vetëm nga Altelecom. Përshëndetje të gjithë teleshikuesve dhe në veçantë të gjithë abonentëve Altelecom. Sikur se mund ta keni kuptuar, jemi në minutazhin e lojës promocionale të Alp TV, nga lideri i komunikimit Alp Telecom. Jemi në javën e tretë të këtij sorteo dhe kemi pasur mundësinë të njihemi me dy fitues në çdo javë, ku secili prej tyre është bërë fitues si një televizori Smart Full HD të markës Sony, vetëm duke u abonuar në një nga paketat e Alp TV. Kanë mbetur edhe 3 javë të tjera të sorteo të Alp TV. E nëse do të jesh ti fituesi për të bërë pjesë e sorteo të Alp TV, gjithë të abonohesh në një nga paketat e Alp TV, sepse me Alp TV, imaginata nuk njeh limite. Jemi në momentin kryesor ku do të shpallim dy fituesit e tjerë të këtij sorteo, të cilët vetëm duke abonuar në një nga paketat e Alp TV, do të fitojnë televizorin Smart Full HD të markës Sony. Për të mbikëqyrur këtë sorte, do të kemi prezent përfaqësuesin e autoritetit të mbikëqyrjes së lojrave të fatit, përfaqësuesin e drejtorisë satimore, si dhe noteren Violeta Sulkaj. Përshëndetje. Dhe tani, fitues shpallet numri. E përsërisim dhe njëherë, numri i parë fitues është 03-52-21-240. Tani është momenti që të përzgjedhim numrin e dytë dhe të fundit fitues të sorteut Alp TV. Numri i dytë fitues është 04-22-30-573. E përsërisim dhe njëherë, numri i dytë fitues është 04-22-30-573. Të dashur miq, ndërkohë dua t'ju kujtoj se të gjithë fituesit do të kontaktohen me njëherë nga përfaqësues të kompanisë Alp Telecom. Ndërsa për të njohur me rregullat dhe procedurat e lojës promocionale, vizitoni faqen zyrtare të Alp Telecom. Të dashur miq, meqense jemi në kuadrin e kampionatit evropian, sikurse mund të keni parë, çdo ditë janë zhvilluar ndeshje të mëdha në fushën e futbollit, ku dhe kombëtarja jonë na ka përfaqësuar denjësisht. Kampionati Evropian ka ende shumë emocione për të përjetuar. Andaj, ju ftoj të vini në Alp Telecom Fan Zone, jo vetëm në Tiranë, në zonat pedonale, Kombinat dhe Xhamlik, por gjithashtu dhe në qytetet Fier, Vlorë dhe Shkodër. Në Alp Telecom Fan Zone zhvillohen aktivitete, surpriza dhe dhurata pa fund. Ndaj për të përjetuar një verë ndryshe, ftoni të gjithë miqtë tuaj për të ndjekur skuadrën tuaj të zemrës në Alp Telecom Fan Zone. Së fundi dua t'ju rikujtoj edhe një herë për lojën promocionale të Alp TV. Ju tashmë e dini se çfarë duhet të bëni për të bërë pjesë e lojës promocionale të Alp TV. Bashkoni rrjetet më të mëdha të telekomunikacionit në Shqipëri dhe zgjidhni nga paketat e Alp TV, ku përfshihen deri në 100 kanale televizive, 100 MB për sekond internet, si dhe mbi 2000 minuta kombëtare dhe ndërkombëtare në telefonin fiks. Gjithto, fituesi i radhës mund të jesh ti. Së bashku do të rishihemi të ënën e ardhshme në po të njëjtën orë sërish në TV Klan për sorteun e ardhshëm të Alp TV. Javën tjetër do të përzgjedhim dy fitues, ku secili prej tyre do të fitojë dhuratën fantastike, televizorin Smart Full HD të markës Sony. Nxito, fituesi i radhës mund të jesh ti. Miq të dashur, argëtimi i kësaj vere mban vetëm një emër, Alp Telecom. S'ke për të besuar që ndodhi sot.